هي جنة طاب وطاب نعيمها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، ولذاتن درشم فillimisht falëndrojmë Allahun Azza wa Jall, i cili na lecoj dhe na mundsoj që ta agjerojmë këtë ditë duke lutë Allahun Azza wa Jall që Allahun nga gabimet, nga gjunohet, Allahu të na pasron. Ibadetet Allahu Azza wa Jall ti pranon, dhe të sëmurët tanë Allahu Azza wa Jall ti shëron. Pra lejo të ndërshëm, ne edhe sot vazhdoj me pyqet e parashtruara në javën e kaluar, duke lutë Allahun Azza wa Jall që Allahu të na inspiron të vërtetën. Pyqja e cila është në vazhdim thot, pse mishi derit është haram, dhe me vludi pse është bidat, ju lutem sqarim të kuptueshëm, Allahu i shpërblev të gjinderuar. Pra faktikisht janë dy pyqë. Pyqja e parë, pse Allahu Azza wa Jall e ka bo haram ngronjen e mishit të derit. Përgjigja është, kusht ka thonë se Allahu Azza wa Jall derin e ka kriju me ngron? Unë e po të pysë. Allahu është kriju e si derit, po Allahu e ka kriju dhe majmunin. Pse majmunet nuk i ngani? Na mi ngron majmunet, atëre i përngjojmë kinezve. Mi ngron bretkocat, i përngjojmë italianve. Pra ledhë të ndërshëm, pse Allahu Azza wa Jall ka bon këtë haram dhe këtë halal? Përgjigja është e parë, Allahu na ka pru në dunjo për të na sprovu, cili është ai cili i nënshtrohet Allahut Azza wa Jall, e ndëgjon, e praktikon, e respekton para se me pit pse. Pse ne jena një umet që thojmë, se mena wa ta'na, ndëgjuam dhe respektuam. Pra nuk pytët Allahu pse, po kena mundësi me folë cilët janë urtësit dhe i këmetët që Allahu Azza wa Jall e ka ndalu ngronjen e mishit të derit. E para që e dim në si muslimanët, se Allahu nuk ndalon diçka që është e dobishme për njerëzimin. Allahu thot në Kurani Kerim, e la ja alemu men khalak, wa hua latifu l'khabir, a nuk din Allahu se shka ka kriju, kurse ati nuk im shefët asni sendë. Sikur që një inxhinier që e ka zbulu, e ka ndërtu një makinë, dhe me atë makinë e shoqëron një katalog. Katalogi në ta është thot se kjo makinë punon me 220 volt. Na shka i thojmë, po punon edhe me 500 volt. Provoje. Me 500 volt da punon makina? Punon. Vjerë po do të shifë timi do t'i dalë. Pra lehë të ndërshëm, na jenë ata të cilët thojnë aj që e ka maru e din ma mirë. Pra dhe Allahu aj që ka kriju e din ma mirë. Pra atë ne jenë një omet që thojmë, Allahu Azza wa Jall ka kriju gjithë dosen dhe aj është i vetëmi që e din ma mirë. E dita, Allahu thotë në Kurani Kerim, o hillet lekumu të tajibat, o hërrimet alejkumu l'khabait. Janë leju, sendet e dobishme dhe të mira, ja kam dalu, sendet e dëmshme dhe të këshia. Pra Allahu Azza wa Jall e dim atë që e ka ndalu s'ka dobin në ta. Atë që e ka bërë Allahu që e ka bo haram, s'ka ilaq në ta, s'ka shërim në ta, s'ka dobin në ta, pa Allahu Azza wa Jall e ka ndalu se ash e damshme. Pra mishin e derit, kër fletë Allahu Azza wa Jall, thot innehu rijs, thot ashin dyt. Mjafton për besimtarin, se Allahu Azza wa Jall ka thon ashin dyt,
që të vend shkenca bashkore të të zbulon që ai që e han mishin e derrit pëson me shumë smëmunje. Më shumë se 250 smëmunje vin nga mishi derrit. Dhe një dietar, një shkencëtar francez thot, njeri u ndikohet dhe në karakterin e ti si pas ngronjës. Pra unë po pysë, cili është më i butë? A qeni, a qingji? Cili është më i butë? Qeni më i butë, apo? Cili është më i frikshëm? A ujku, a delja? A loani, a lopa? A arusha, a devja? Pra leo të ndërshëm kishkencar të thotë, dhe të kafshët i shveren, kafshët që i hajnë mish janë më të frikshme dhe më të egrta se kafshët që ushqen me bari. Për çka këse ushqimin dikon në karakterin e atyruve të cilët ushqen me ta. Për këtë arsye si duket e tërvishët, lepri i duket se hanë mish. Për ata ato me apërmend dërvishave leprin ikin. A dini pse? Pse këtë mbetorin e kanë nga krishterët. Dhe te krishterët është haram, si pas atin dhe pas i Biblës të devijuar, të përpiluar mishi i leprit dhe i devës me ingron është të to haram. E te dërvishët, kjo mbetorin ka kalu për çka këse, nuk janë dërvishët dhe vetëm pjell e mbetorinave të qerve. Pak kanë morë pi persianve, pak pi indianve, dhe unë këtë tematik arabisht e kam bon një punim, se prej nga këta sektet i kanë morë parimet e besimit të tëre. Pra mbetorinat e të gjithë feve qera i gjenë të to, pa gjithë një mbetorin se lënë ta. Pra leo të ndërshëm gjithashtu, shkenca e vërteton dhe thotë, ai që ushqehet me mish derri nuk ka gjelozi fare. I hum gjelozia, i hum inati. Pra leo të ndërshëm si duket ne prej këtinve artikuj të ndryshme që këpërhim supermarket në veçantinë Ramazan për i mushmi kolicat dhe spishiqojmë shka përmbojnë da që ishtonë të më lejakupin kone ati si duket me kalimin e vitëve artikuj të ditë të ndryshme. Neve jo që e kemi ngaron haram, mirë po neve në barkë na u ka bo një gjici vogël. Pak pi ati, pak pi ati, pak pi ati, kur ta shifë s'ka i noti. Pani, shka, s'ka gjelozi. A muslimoni ka gjelozi, nga se nga cilësit e Allahut azze o gjel ash me pas i noti. Me pas gjelozi. Dhe pejgamberi Allahut ka pas gjelozi. Shokët e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam kanë qenë njerë gjeloza. Para ata njeri sa largohet për dinit Allahut, ma shumë dhe jupë gjelozia, ka thonë në veçanti ai që ushqehet me mishin e derrit. Pastaj mishi i derrit shkakton shumë sëmundje. Thashë aktivizon kancerin dhe shpejton. Dhe kanë konstatuar mjekët që ata të cilët miren me ushtrime, thot me ongër pak mish derri, për çka këse bo është dembel. Mish i derri çka këton gjithashtu për pak çka këmbajqes, për mbajqes e ndirëve të ndryshme, lartëson tensionin. Pra nuk të banë kur gjo vetëm mund me të apru i fraktin, s'ka do me të mëdhaja, ma shumë se i në frakt zë të banë kur gjo, kancerin të banë zë të banë, do me thonë, domi madhë nuk ka shumë, pra shumë se mundje të ronda të cilët, nuk qishë thot një shkencëtar, Gjerman thot bota islame që nuk kanë shoqërim me këtë kafsh, bota islame që nuk e hanë këta, për shprej shumë se mundjeve, asë që i kanë ni, e asë që nuk din për to, e mos flasmi që do të goditen me ta. Pra ta një mjek Gjerman thashkova, në poshim të familja ime, tha e posh se baba jem u ankon të pi mëlqijës, ndërsa nona ime, tha ankon të pi kyqëmeve, vlezrit e mi kejtë smut, ta kur e posh,
tha një derë një gucë në përobor, thash ju e kini piktit domaqinit. Ju e kini piktit domaqinit. Për shkak se Allahu Azza wa Jall derin e ka kriju mi mledh bakterjet, e nuk e ka kriju derin me ngronë ti. Si që Allahu ka kriju shumë sen dhe nuk i ka bo, nuk i ka kriju për me ngronë na. Pse ka kriju Allahu mi unë? Me ngronë, apo? Pse Allahu e ka kriju në macën? Me ngronë, apo? Pse Allahu e ka kriju qenin? Me ngronë, apo? Pse Allahu e ka kriju bretkocën? Ta njëri o gjafeni jam martu me intalion, këta kam një problem me nusën. Hajta liko, tha ku akudon, keq mirat i ka vic një beon e ka. Ha? Tha i ka me rak zhabët. Tha s'di që shtja bajnë, tha sh haram. E Ameri Allahut ka ndalu me mbit bretkocat, pra atë që e ka ndalu Allahut azze o gjel me mbit e ka ndalu dhe me ngraon. Pra leo të ndërshëm, Allahu na ka nderu kur Allahu na i ka bo halal gjithu shqimet që janë të dobishme për organizmin, po Allahu azze o gjel na i ka ndalu ajo që janë danshme. Deri sa mjekët sot e vërtetojnë dhe thotë, cili është shqimi ma i dobishme për trupin? Tha në kone drezave kur dalin, tha ma e dobishme për organizmin janë drezat, nga se drezat e mbrojnë organizmin nga qmenduria. Pra eruin sistemi nervor. Kur del shalqini, ma e dobishme për organizmin, kusha me ngron? Shalqini. Kur del rushi, ma e dobishme a rushi, pra Allahu nuk e ka bo e rashësisht që shalqini që del në këtë periud, e rushi pak ma von, e qetra po vetëm si cili ash në izmet të njeriut, e njeriut duhet të jetë në izmet të Allahu, nga se Allahu azze o qëllë kalon qdo send, hikmete dhe ka bo, shumë halale që sëni numëron ata, mirë po i ka përcaktu haramet. Allahu azze o qëllë ushqime të cilët i ka ndalu janë të përcaktu me janë pak, ndërsa ato që janë halal janë shumë. Për këtë arsye dikush bile, thot dhe mishin e kaprollit njajt ashtë me ngronën, si kur mishin e leprit. Ato që i thojnë se mishin i kaprollit nukat, ato anojnë pak ka dervishët. Për shkak se ato s'kanë po deve, e mendojnë se kaprolli ashtë deve. Për gjëhetarë thojnë harama është me gjujt kaprollë, po harama është ti në burgë, se për ndryshe halë.